650 milion euro janë fondet që Bashkimi Evropian ka dhënë për Shqipërinë në 6 vite. Zëvendës Ministri i Jashtëm Sokol Dedia pas një takimi teknik në lidhje me eficiencën e përdorimit të tyre, u shpreh se janë shumë sektorë që kanë përfituar. Bashkimi Evropian për periudhën 2014-2020 ka alokuar për Shqipërinë shifrën mbreslëndse 650 milion euro. Fushat prioritare janë sundimi i ligjit dhe të drejtat themelore, demokracia dhe mirë qeverisja, mjedisi, mbrojtja mjedisit, ndryshimi klimatik, energjia, transporti. Përsa i përket hapjes së negociatave, Dedia u shpreh se pritet që vendimi të jetë i bazuar mbi vlerësime konkrete. Vendim që sigurisht kërkon unanimitetin e të gjithë vendeve anëtare. E rëndësishme për ne është që ky vendim të merret mbi këtë bazë, mbi bazën e vlerësimit objektiv të pandikuar. Përfaqësues të Bashkimit Evropian kërkuan nga autoritetet shqiptare që të forcojnë kapacitetet në mënyrë që të përfitojnë më shumë fonde.